Një pjesë e krerëve të kishës ortodokse serbe kanë frikë se presidenti serb Aleksandar Vučić po bën gati njohjen e pavarësisë së Kosovës. Më i zëshmi ndërta ka qenë ai që përfaqëson Malin e Zi dhe Bregdetin Amfilohje, duke akuzuar Vučić për tradhëti. Këto deklarime kanë ardhur pas një apeli të kishës për mbrojtjen e Kosovës që ka shkaktuar reagime të ashpra. Politika i ka quajtur ato si tendencioze dhe me porosi. Por për një zgjidhje të prashme flitet në vazhdimësi. Kisha është kundër asaj që kushdo ta njohë Kosovën, por ndahen në ata që duhet dialog edhe me Vučić edhe me shqiptarët dhe ata që janë kundër çdo dialogu. Kritikat nga kisha vin kur pushteti serb tenton të gjej zgjidhje përmes një dialogu të brendshëm për zgjidhjen përfundimtare. Serbia dhe Kosova do të detyrohen të kenë një marrëveshje të re. Ka shumë që besojnë se duhet njohur pavarësia e Kosovës dhe nuk ka çfarë të flitet, por këtë Vučić nuk do dhe nuk mund ta bëj. Analizën më të mirë e pati dhënë Idi Rama që thoshte se zgjidhja e vetme është pavarësia, por askush nuk do të jetë në lëkurën e Vučić pasi dihet se zgjidhja e vetme është pavarësia, por këtu zgjidhje pa fuqi të mëdha nuk mund të ketë. Bisedimet e Brukselit kanë ndaluar për gjithnjë flitet për intensifikim të dialogut, përgjigja për një krizë dekadash, duke gjithmonë sa afër, aq edhe larg. Idroseferi, ABC News, Beograd.